Ta vetëm një emër, kryeministri Edi Rama të bëj thirrje. Mos i ul çmimin e naftës. Mos i ul çmimet e ushqimeve, po këti populli, gjithmonë, pi gjakun që të doj fort, do më dëgjosh një ditë, ish presidentin e firmës piramidale nga Vlora Ledja Muçaraku. Populli do ta gënjej, do t'i ulin çmim. Në rast se e ngre. Në rast se pse do lëmë. Ngri çmimet Edi Rama, mos bëj gabim. Mos bëj gabim t'ja ulësh. Ngri çmimin tuaj. Po, ngri çmimin. Do të kesh në populli. Populli ti gjakun që do të bëj sa më shumë. Do të kesh.